Nuk mendoj se po lidhim karrocën me Serbin. Përkundrazi, në këtë kënd vështrim është e kundërta. Është një problem i Shqipërisë dhe Maqedonisë për shkak të vetos bulgare dhe ti po tërheq dhe Serbin për të rritur presionin që të zhbllokohet procesi. Sigurisht Serbia ka interesat e veta dhe ne i dim shumë mirë që është çështje sanksioneve. Ka pozit, po ne nuk i hyjmë në shumë pikë pyetjes tipe. Ne shohim interesat tona. Nuk është Shqipëria, Maqedonia, Serbia në përmendje. A jemi më të fuqishëm në këtë presion që mund t'i bëjmë, se shantazh është fjalë e madhe, ne mund t'i bëjmë shantazh. Serbia ka çështje politike strategjike me BE-n. Nuk ka çështje negociata, avancimi reforma, çfarë mund të bëjë, cilat janë lëvizjet që mund të bëjë Shqipëria në këtë moment. Kjo është një prej lëvizjeve e kundërta. Është gabim pra ky është mosketa si lëvizje. Të mosketa si lëvizje të dëgjosh. Ky është katastrofë. Jo më jo të përpiqesh të shtysh një proces edhe politik. Që Ballkanit futet e shpejt, por jo duke u mbajtur peng te Serbia, vendi që refuzon vendon sankcionet, vendi që armatoset nga Rusia dhe nga Kina në këtë situatë. Në një samit kuftohet Ukraina të bëhet pjesë. Nuk kuptoni se çfarë gatë katastrofa me vendet e Ballkanit, nuk diskuton për Ukrainën. Na ishte samiti më pas. Sigurisht, lidhje me Serbinë. Lidhje me Serbinë, nuk diskutohet antarësia e Ukrainës të samiti me vendet e Ballkanit Perëndimor. Kjo do trajtoj çështjet të Ballkanit Perëndimor dhe sanksioneve. Samiti është politik. Është samiti më politik mbas. Dhe ky është një mesazh politik që jepet. Që ti bashkangjitesh me një vend i cili ka dyshime se sanksionon Rusinë. Një vend i cili mund të përjashtohet nga procesi integrim në rast se refuzon sanksionet e Rusisë, çfarë ndodh? Si do lidhet Shqipëria me Maqedoninë? Si më mund lidhet Shqipëria me këtë histori? Prandaj është devijim i aktit politik, nuk është fare devijim. Është devijim ore po sjell Serbinë sepse Serbia është në moment se do lidhur Serbia në nevojitet kjo gjë. Do lidhur Serbia këtë gjë. Dhe i ushtron ritmin. Lidhur me Bielorusinë atë. Po derisa pranojnë edhe Bielorusinë dhe ne po ishim të gjashta me këtë gjë. Po ishte edhe po ishte edhe Bosnia dhe Kosova bashkë me dhe Malizi me patra vende. Në rast jo me Serbinë. Cila është Më shpjego pak, lutem. Cila është leva e Serbisë me Bashkimin Evropian? A ka ndonjë levë tjetër Serbia përveç flirtit me Rusinë? Ti di ndonjë levë tjetër që ka? A ka ndonjë levë tjetër Serbia përveç nxitjes së destabilitetit në rajon? Shikoj, po flasim për një vend që, mfal vetëm një sekondë Gledis. Po flasim për një vend që i cili praktikisht është përpara nesh në lidhje me avancimin Bashkimit Evropian, ëh, një. Kjo. E dyta është një vend i cili gjatë gjithë kësaj periudhe është përkëdhelur nga Bashkimi Evropian. Serbia po na bashkëngjitet ne. Do të realizohet në krahasim shumë keq. Ka një vend gjerman dhe një vend BE-s, amerikan po jep. Përveç Francës. Pra, se kjo është, domethënë, është deduksion logjik. Me Serbinë na bashkon procesi integrimit evropian. Për të bërë presion në Europë. Jo, pra se Serbia e vën pikpyetje për procesin e integrimit evropian në raport me anën e Europa, nuk po mban një premtim të saj dhe Serbia i bashkëlidhet këtij frustrimi të vendeve të si Shqipëria dhe Maqedonia. Serbia që ndërton bazë ushtarake ruse në zemrën e Evropës. Nuk u përgjigje pyetjes. Ne lidhim fatet me Serbinë që armatoset vetëm para disa javësh është me armatim kinez dhe rus. Po kjo nuk e refuzon sanksionet dhe ne bëjmë presion Evropës me këta lehat të Putinit në Ballkan. Çfarë presioni mund të bësh? Po është sjellë armiqësore më kaqë Evropë. Është armiqësore më. Kjo pra është një akt armiqësor. Armiqësore kur ti thua një problem që vetë Europa ta thotë ty që jemi të paaftë për ta zgjidhur këtë krizë. Është çështje rusë besimi krizën pozicioni i Serbisë. Po lërit, kjo është histori tjetër. Vetëm në Bulgari, po kjo Bulgaria është një histori tjetër. Po them, po kjo është historia. Jo, nuk është kjo historia. Historia është kërcënimi nga Shqipëria përmes Serbisë dhe me Serbinë ka shi BE-s. Kjo është skandali.